Tyne. Shesh budallica e shesh ignorante gra janë. Se me kar jo, se me kar me të qia e tjetrit bëherë, pa as me hu. As me hu nuk i kish qi kush që atë gra. Shesh budallica, shesh ignorante janë. Edhe ti shkon e merr vesh kur të thot gruja, mos mi fut prind mrenë se më fllishen në shpinë, më kanë lanë brekt atje, më kanë ba motin jashtë boje, më kanë prish çarshaf. Qifsha faren. Po ti e harrove, si nona e jote, ta ka shi bythën e kuqit ty që tu ka rrit kare m'ja fut asaj qelbësin sa ti asaj lups. E harrove ti, si qatë kar, ta thoft Zoti, ta thoft Zoti atë kar ty. T'laf veç birën e bythës për me ta fut njerëzit. Me thonë gruja ty, hiq mi prind, rash në depresion unë, e, unë shof brek atje, unë më hargjue në ujë, unë në depresion, unë s'unë shina me ty se më një baba. Pëq, qifsha fare në pill. Po ti as ke vend mu shi, mërë kurvë muti. Po ti dele shiu në mal ta qifsha faren. Merr makinën e futu në makinë. Sho ka sho. Po kush bjen në hall mu shi, ty mjafton me pas karin e fort aj, burrët, se kur të kesh karin shi është gjithmonë edhe në gurt. Jo, ku shihna u me ty, se baba e nana në nejnë atje. Pët qift gëmori, qift farë mundi. Pas e ranë hall se ku mu shiti, bëtha jote. Po qa me të shiti, po ty me ta pre pidhin, me ta pre, me ti pre dy felat e pidhit, e me ti nua, me ti skush në vëj, në vëj heje, me ti pre felat e pidhit me brisk. Kikeriku. Po, jo me vëj ullini, se fliq, atë felat e pidhit tua e fliqin vëjin e ullinit, se janë fela pidhit kelbme. Po ty duhet me ti pre felat e pidhit e me ti skush në vëj heje. Që asi pidhi kjeti ma i shtrig. Se në është i selak, ai herë në dy java të pidh, edhe të vjera, ti vjera pidhit si peshk. Të shifsha faren. Ti vjera pidhit si peshk. Kam një pidhën. Se kështu rriten mesh të budallicat, të njerëz, të budallicat si u kelbet pidhi se pritojnë me la, e di çka i thojnë burrit. E di çka i thojnë burrit të. E, u të kam dhanë pidhin, unë. Pidhin tam. Po ty ti vjera mot mëra pidhit mëra ty ta shift gëmori atë pidh mëra. U të kam dhanë pidhin unë. U, ti s'ke pa shikon, se kështu thonë të. Ti para meje s'ke pa shikon, ke ranë pidhin tem edhe tash. Ti për pidhin tem duhet me i lanë tanë. Ar pidhi ti më, po ti duhet me ta pre pidhin e me ta kep me penlini si mos të kenë pidh nëne si ta fusin karin mate. Shkarravina. Pyh! Degenerata. O bon se i të korit vetën, jo ata thot. Për ki shlëshit unë ata, se unë vetën jo. Unë e kom bo detyrën teme. Hasha. Hasha. Bravo të ko. Hasha jau shifsha gjakun. Se kanë ditlinën e nonës 90 vjeçe jau shifsha gjakun, nuk ish desh një prej tyne me mungu sonë, jau shifsha gjakun. Jau shifsha gjakun. Ule bab. Kanë ditlinën e nonës 90 vjeçe, nuk ish desh një prej tyne me mungu sonë, jau shifsha gjakun e tyne. E korite vetën ata, për zotën ata se vetën jo. Për zotën vetën kur grem. Po të kesh 6 djel, e mos ta kesh kur një ditëlindje, nona 90 vjeçe si ndoshti si, e ta qifsha gjakun. E ty t'ardht nona, t'ardht nona ta boft. T'ardht nona të kajt në arkivol. Pse thom këta unë njerëz? Pse thom ra, se nuk jam aq budall sa kujtoni ju, jo. Në momentin që nona jote mush 90 vjeç, edhe ti nuk i vjen një ditëlindje ta qifsha gjakun, ajo ndoshti s'bën ditëlindje ma. Ku di ti? Ku di ti mor valla? Po ku di mor? U s'di që me të ne ma, që me të sha ty mor, se ti se meriton me ekzistu mor. Ora jem ba, unë jem ba me, edhe zotit i noj fej, o njerëz, si len ta njerëz me jetu mor valla. Ora tu ka ba nona 90 vjeçëre, ti ndoshti asaj none nuk i feston ditëlindjen ma mor. Jo, mos e nuk. Kom drejt mor, o njerëz, kom drejt ere. Hasha të zoti, mos pasha drejt ere. O njerëz, tu ka ba nona 90 vjeç jo burrë, nuk i vjen ditëlindje, nuk ka si lloj motivi burrë. Po s'ka burrë, s'ka justifikim këtu, o njerëz për zotin e madh. S'ka burrë, edhe në kosh keq me mua, eh? Ti duhet me mlon mua një antona burrë. Nuk ka justifikim o burrë kur ta kesh nënën 90 vjeç e mos më ardh ditëlindje o burrë. E tu pa shtëpinë 10 minuta, 20 minuta, 5 minuta më burrë. Nuk ka o njerëz, nuk ekziston justifikimi. Lodhu sa dush o vlla. Lodhu sa dush me gjetë justifikimi, nuk e gjen o vlla. Se nështë isha e nëna jote, s'ka me festu ditëlindje ma. Jo, për zotën, nuk e dim na. Se qa ndodhe, din zoti. Nuk ki justifikim ti aty. Jo, unë shkoj keq me vllat. Për qa? Sa të kom bon, të kom hongër laknat. Thjesht të kom thonë, o shok, rriju gati prindve. Kash, edhe ti ma merr për ofendim. Po që bërë s'kom mu? Këtu budalla je ti, këtu rrota e karit je ti, këtu kafsha je ti, këtu degenerata je ti, nuk jam unë. Këtu degenerata je ti o shok, nuk jam unë re. Ti mundove të nxjerr justifikime sa të dush re. Jo, më thonë njerëzit ti je psikopat, pse jau nxjerr pisliqet? Jau nxjerr o vlla se jau kom shit edhe këtyne TikTokut pisliqet unë. John. Jam personi o vlla, tash a jam mirë, a jam keq. Qështu jam unë, s'ndryshoj. Ti duhet kush, ti duhet kush ke, kesh kujdes me mua, jo unë me ty. Do t'i bëjsh gjana. Po, deri sa ti, bravo. Ti, deri sa e din si unë do t'i qes pisliqet tua, ti pse Bëni ti ato këto. bëne detyrën ti edhe unë s'kom kja qinonën të pa thonë ty. Ja. Bëne detyrën tonë, vlla. Sikur me parë ata sonë në ditëlindje, unë Ti nuk ish në thonë gjana. kisha hi live me ta, i kishit pa gjithë, ishte festu, ishte knaq nona, ishte knaq baba, ishin knaq gjithë, ore, po s'erdhe mora gjakshim. U gjakshim, qa më të thonë, u erdhe. Po s'erdhe mora, se s'la pidhi gru si kelbën. A se kush fut ty, a ki menën veta, ku di gjonë? Ku di ti se nona jote vitin tjetër do festojnë ditëlindjen? Ku di ti? Si, se, jo, po se di... Se ka problem. Nështë ti mund të zonë shkak, hajtë mërë se më shkojmë vitin tjetër. Jo, jo, nuk e din ti vitin tjetër. Antonella s'kan fej gratë, po që di unë, or vlla, po ja ullon dhe unë fejën grave kotëra, se për zotën nuk e kanë gratë, jo. Se për zotën kur jeti i degenerum, gruaja nuk ka kur fare fej, o shok. Kur jeti degenerat, kur jeti shkërdhat, kur jeti bythshim, kur jeti i paftyrë, kur jeti kur jeti qa me thonë ty mërë, se ty me thonë mut është kompliment, ore. Nuk i kanë fejnë gratë, jo, o njerëz. Janë ta gjakshimat, që jau ka marrë menën leku, dreqi, se këta janë katolik, nuk shkojnë kish, nuk luten, këta nuk luten kur, këta veç merren me llafe, këta merren vesh që i thot gruja, këta shesin por me makina 30.000 eurë, që është gjakshimi si rrin kalçineli, ai vjen makinë në Shqipëri me 40.000 euro, ore. me i thonë ti gja, për prind thot, ho, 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 100 euro, ku me i morën, thot. Ho, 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 ku me i morën, thot, gjakshimi. Se gjakshimi, ja u thëmë nga inati, se bythshimi ja është shumë e lehtë, ty duhet me thonë gjakshim. Si ti e qaj, si më vjen në Shqipëri me makinë 40.000 euro, e ma bje gruën minifon. E? Zbret gruja jote në makinë 40.000 euro, e ty ju dok brekt. Hytë shifsha farën. Zbret gruja jote prej makine, biles, Po, tu ja, po, po. tu ja hap ti derën. Po, bre, po. Shifsha mu rasën se të ja prisha dhe kamrën telefonit, more gjakshin. Bo, bo. Vjen gruja jote në minifon me makinë 40.000 eurë në Shqipëri, kurse baba jot Po, dham gojë. si të ka shit për kari nuk e ka një dhëmë more ta shifsha E po, sa. gjakun. Ja, për zotën o njerëz, për zotën o njerëz. Ndash qeshni, ndash qani. Për zotën o shturp baba e shtatë djelve. Po, ma, babo. Si për zotën tonë botën me e Ta dhanë. kushtojmë nesër. Babë s'ta mo njerëz. Nuk mund e hanë një gjanë Ta të fort. kushtojmë, se të karaj ma. Vetëm duhet me i bon shull si fëmis. Ja she asaj. O ta shifsha gjakun, Ja she o ta asaj. shifsha makinën, o ta shifsha lekun, o ta sh... Nuk të thëm ta shifsha gruën se e kam gruën e vlajt. Po e meriton ërë dhe me të thënë ta shifsha gruën tyre. Mirë, bo, bo. Gruën si ma shet në minifuntit, të më shit por me makinë 50.000 eurëshe, kurse baba jetë s'ta ka dhëmë në gojërë. E po, bo, special. Mos shohin kush në Shqipëri o gjakshin. Dhe voglit e sa haxhia, ta gushtë. Mos shohin kush në Shqipëri o gjakshin. Ja van voglit ta gushtë. Me makinë 30.000 eurëshe. Po, bre. Vogli. Po, kom Se jam unë. Jam unë ai si i ha. Jam unë ai kur dal me babën tem. Si mi kanë thënë njerëzit 100 herë nuk ka dhëmë në gojëre. Që ko kom shu. Jam unë ai, ere, jam unë ai. Me këto. Jam unë ai që më ka i hapi sliqet tua. Të dy Jam unë ai ere, ta shifsha faren. Jam unë ai që pisliqet tua jam ka i marrë për shpinën. ere. O gjakshim, o bëthshim, o peder, o njeri shpifun, o njeri që rënon kot. E më kini njoft mirë mua. Ju më njifni mirë se kush jam unë. Unë nuk kam thënë, e, sa i, sa i kom paralajmëru, unë o njerëz, unë i kom paralajmëru muaj përpara këta. Unë i kom paralajmëru muaj përpara o njerëz, unë nuk kom thënë këtyne, o shok, për Zotën ju e ka bëni detyrën, si ja u ka dhënë i madhi Zot, o për Zotën unë s'kom për t'u lënë pikë fytyre. Pikë fytyre për Zotën. Sa t'ini gjallë për Zotin e madh, ju fytyrë nuk kini me pas mi u pa kush. Ta matën se sa me ta gushtu. Sa do të thoni për mua është i dalën mes, Ta gushtu. sa do të thoni për mua është budall, për Zotën ju s'unë mulni, se më njeh Shqipëria mu. Ja, mirë, bo, bo. Edhe një. Edhe një, po. Edhe e kom vërtetu me fakte unë, se kush jam unë. Ma, edhe E një. kom vërtetu unë, a jam unë ai që u rrin gati, apo je ti more bëthshi. O tropoja, kom drejt për Zotën. Se për Zotën kur që të fjalun, s'ka pas pjellë none, që mi bën me mi thonë, mos më mpa bon këta prej hallit. Mos më mpa detyru këta gjakshima prej hallit. Se s'mund është ti me mlon fejnë mua ti, pse i ke pru prind në Shqipëri pa na pyet ne. Se unë prind i kom pru me i shnosh o shok, me ju bon vizita mërë ta shif shagjakun. Edhe ti nuk mundesh me më thonë ti mue, unë nuk të nimoj, Ta kushtoj, babo. unë nuk e shes hisën teme, se ti mi ke pru prind pa më kalzua. O që, me të kalzua ty me thonë a i marrë prind me ju bon vizita? Po ti duhet me thonë shyqyr si mi more, shyqyr si more mundimin, shyqyr si e pruni këtu, shyqyr si na dha Zoti mundësinë me nej me ta, shyqyr si na dha Zoti mundësinë me nimu. Po, sa. Jo pse mi prune ti mu këtu? O, e kitë sjelle, 1, 2, 3, 4, tash sjellja norm... O burr, me kitë sjelle që më ju thonë në burr, se kitë drejt ti aty. Po nuk, unë sjelljen e më kja bëj prej zorit, o njerëz. Se i kom paralajmëru në ta, ka herë, o vlla. Për Zotën ju sa t'jenë gjallë, u kom thonë, unë fytyrë nuk u la. Ose kini me bë detyrën ju, e kom mo shumë minati. Se printi ma ju nërë. As se kom problem, as si kom pas rëndë kurrë. Unë si kom rënër, as mu ka dhim sen, as më dhim të kurrë. Po thjesht do ja bëj minati këtyne gjakshimave. Edhe u kom thanë, ju, ftyrë s'kini për ta pas roli deri në vdekje. Vetëm nga inati. Jo se më dhimet mu çdo gja. A, hasha te Zoti, edhe mish prej trupit hek, edhe për këta s'më dhimet gja. Ama do ja bëj këtyne qenave prej inati. Këta mos kin ftyrë, se jo ky, unë prind të i majt unë, prindve të i naj gati unë, prind të i laj gruja jeme, kurse gjakshimi me më shku në Shqipëri aj, me makinë 50 eurësha, me gruën minifom, të i hap derën gruas aj. Hajde ti grua dera, me bodyguard ti, kurse baba s'ka dhëmë gojë. Hyt shifsha gjakun. Dashke me të majtë ftyrën ti. Për Zotin hiq, që atë sop mund të ftyrë, që atë sop mund të ftyrë, s'po ta ruj fare unë. Fare, fare s'po ta ruj për Zotin. Po ta bëj mut e mo, mut e mo, mut, deri si t'i vjen era krejt. Edhe kur ta shofin kush atë surratin tënd të prishun, atë surratin tënd të degjenerum, kur ta shofin kush atë surratin tënd kur shofin ty kush me makinë 50.000 euro, po, në rrezik me armë ta fut në i shpull ty. Jo me të thonë burri mirë ty, po ty me armë ta nez një pesë që me thonë kuj ke prind, more qen bir qeni, more shkërdhat, more peder, more njeri shpifun, që e meriton, se se meriton me jetu. Pa, këta po ta bëjnë ty. Jo, unë arusha ma në fëmin, gruja rus ma në nënë e bab, gruja rus i la nënë e bab në këtyne milionerave, këta milionerat, kur i merr arusha u thot, a i kini 100 euro mërë se ngela, mërë mushinona, mërë se krejti, kusha ka në bu zhurmë? A di si funksionon, o njerëz? Se unë kom fitu lek në TikTok, nuk më në më haj. Ama, qëre qarë fanela shko më në vesh, Allah. Që kjo fanel bën 2 euro, njerëz. Ma gjeni mu e ju një fanel që bën, që e vesh ju në njerëz ma i famshmi i Shqipërisë, mi se 3 euro, 4 euro. Pse? Sepse krejt lekët e TikTokut unë i kom lënë në familje, o shok. Jam veti pensti, o shok. Se s'unë thëmë unë se s'kom fitu lek në TikTok. Problemi o ku kanë shku ata lek. Kanë shku në familje, për buk, për he, për pije, për ushqim, për dyshek, për fjetje, për rruga, për udhëtime, për benzin. Se kisha ditë edhe unë me ble varë ari me lek të TikTokut. Kisha ditë edhe unë me nu byzylyk ari me lek të TikTokut mërë gjak shima. Po jo. Për mu mërë gjak shima ka rëndësi nona, ka rëndësi baba, ka rëndësi familja, ka rëndësi qaj si më ka ba, më ka le, më ka rrit, edhe ka lënë gjumin e nënës për mu 1 milion herë. Për mu nuk ka rëndësi varësja e arit, me jau tregu njerëzve, se kush jam unë. Për mu nuk ka rëndësi makina 50.000 euro, me ja hap grus, me shit grun minifund, me mja pa felat e pillit aj tjetri ka ta zbresun prej makine, edhe unë kam makinë 50.000 euro, jo, për mu jo, për mu jo. E pren të cof atje uni. Se sa për këta gjakshima o njerëz, që ta prin të tyne që shtu kishin qitë gonë, që? Që tyne gjakshima e jo kishe gjetë nënë e babë që ashtu të shpia. U kish dalë shpirti për gazep. A flasin vezni tu me njani tjetrin? Asni! Asni, se këta në raca me keqën rruzullin taksor. Ku flasin ta me njani tjetrin, e? Unë se di ka kum dalu një herë, ka që mirë. Se di ka kum dalun. Ka desh Zoti, 100 kum dalun më i miri, po qa? Asni s'falin ta, mërë, qa folin ta? Ta vetëm marrin gratë minifuna, i fusin makina 50.000 ersha, edhe shkojnë në Shqipëri me ba pushimet. A si san tjetër shfolin ta, se për këta jeta është me i ble gruas G-Box mishini me push 500 euro, me i ble gruas tanga e firmate, pa. Gruja thot, Duhet tanga firmate unë. Tanga me vizë, po duhet me pas markën aty. A kuptove? Si ty, jo me të ble tanga, po ty duhet me ka briskun me t'i pre felat e bësëra, jo me të ble tanga ty mërë.